Greqia nuk gjen qetësi, lëkundje të forta tërmetinore para të mëngjesit. Një tërmet me magnitud 3.7 ball të shkallës Richter ja regjistruar mëngjesin e tentes pranë ishullit Gavdos në Greqi. Tërmeti ka pasur një thellësi 9.7 km, ndërsa epiqendra e tërmetit sipas institutit geodinamik ndodhet 9 km në veri perëndim të ishullit.